Selam aleikum hoxh, pse është ndaluar floriri tek gjinia mashkullore, pra ari, keni parasysh? Aleikum selam. Për arsye se Allahu xhaleshanu I ka përmend dy fakte, një në Kur'an edhe tjetrin në Sunet. Ai në Kur'an është për arsye që mos të përngjajnë meshkujt me femrat, Allahu I lartësuar secillit I ka dhënë ato veçoritë e veta, edhe duhet të jenë krenar gjithsecilli me atë veçori që Zoti I ka dhënë. Edhe e dyta është për arsye se cili mashkull mban ari ose flori në dunja nuk ka me majt në xhenet. Pra nëse hyn në xhenet nuk ka me majt flori. Kështu që themi ari është I ndaluar për meshkuj, kurse argjendi është I lejuar në formë munaze, jo argjendi në formë zinxhiri ose në formë hallke në krah. Ky është dallimi, se kemi vëllezër që I shoh me zinxhira në qafë të argjendit. Kur ti tham pse më po marr zinxhir, thot hoxha, jo hoxha, është I argjendit. Po s'do më thon pse është I argjendit që lejohet, sepse kalon në atë parën për ngjasim me femrat. Të nderuar vëllezër, ju këshilloj hoxha të mundoheni me ndje burrni me veprimet e juaja, me moralin e juaj, me dinin e juaj, me nënshtrimin ndaj Allahut, me krenarin si besimtar, me qëndrimet e juaja të fuqishme si musliman, si burra, si trima, si të moralshëm, që I shërbeni dinit, I shërbeni vatanit, I shërbeni familjes, e runi moralin e juaj. Çto e bëjnë burra, as zinxhiri I arit as I argjendit nuk ju ban.